Gjatë këtij muaji çdo femër mund të bëjë mamografin si dhe ekzaminimet e tjera pa pagesë falas. Janë dy mamografi, njëra është në poliklinik dhe tjetra është në spital. Muaji tetor, i cili është përcaktuar si periudha sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, nuk ka gjetur bashkëpunimin e duhur mes institucioneve. Dy ditë më parë, përfaqësues të Spitalit Rajonal Shkodër realizuan një takim sensibilizues në shkollën Matilo Goreci, duke i bërë thirrje stafit pedagogjik të bën pjesë e ekzaminimeve tek dy pikat e mamografisë, njëra në Spitalin Rajonal, ndërsa tjetra pranë poliklinikës së qytetit. Por vetëm një ditë pas këtyre thirrjeve që psikolog dhe mjek onkolog bënin, qytetarët janë përballur me një realitet tjetër. Star Plus është njohur që mëngjesin e së premtes me mungesën e mamografisë, e cila sipas punojësve të këtij institucioni është jashtë funksioni për një javë, teksa është dërguar në Tiranë për një tjetër kontroll pas një defekti të mundshëm. Premtimi se kjo pajisje do të vijë në funksion ditën e shtunë nuk është mbajtur, pasi dera ishte akoma e mbyllur. Oraret janë të qarta dhe pse dera në të vërtetë ishte e mbyllur, sipas grafikut, nga ora 8 deri në orën 9 duhet të jepen përgjigjet e analizave. Në orën 9 deri në orën 13 duhet të ishte orari i vizitave, ndërsa në orën 13 deri në orën 14 është procesi i korrektimit të mamografisë. Pika tjetër e këtij ekzaminimi, ajo pranë Spitalit Rajonal, duke se është rivën në funksion, pasi të kontaktuar nga ana jon drejtues të këtij spitali, e konfirmojnë këtë fakt. Tetori është muaj i cili i përkushtohet luftës kundër tumorit më të shpejt malin tek femrat, ndërsa shiriti roz është prej vitesh një simbol i njohur për ngritjen e vetëdijes për rreziqet e kancerit. Objektivi kryesor i gjitha fushatave të stolisura me shirita roz ka për qëllim ngritjen e vetëdijes për këtë sëmundje të tmerrshme, zbulimin e ilaçit dhe informimin e femrave në lidhje me rëndësinë e shëndetit të gjirit dhe kontrolleve mjekësore.